Sot jemi këtu përsëri për të treguar se si një tjetër zonë e parkut Liqenit është hequr në mënyrë të dyshimt nga via e verdhe parkut, është nxjerrë për të betonizuar dhe sot ne kemi një rast tjetër ku bashkia miraton shkatrimin e parkut dhe qeveria hesht në shkatrimin e parkut. Kjo është e vërteta e qytetit Tiranës dhe jo propaganda që na bëjnë kandidatët e partive politike. Prandaj ne, së bashku me 21 qershor, duhet votojmë për të ardhmen tonë.